Në lidhje me ardhjen time në Kosovë jam shpreh shumë qartë dhe po shprehem dhe tashi, e po ju them që në Kosovë do vi sa herë të më dojë shpirti dhe zemra, sepse e kam dhe e konsideroj vendin tim dhe kam shqiptarët e mi atje. Siç vizitoj qytete të ndryshme, Fier, Lushnje, Shkodër, Saran, Durrës, Vlorë etj etj, do vizitoj edhe Prishtinën dhe Prizrenin e çdo qytet të mundshëm të Kosovës, sepse përveç faktit që dalin 5 apo 10 individ ignorant që dalin dhe kërcënojnë e më thonë që ti nuk je i mirëprit në Kosovë, në Kosovë kam shumë miq të mi, edhe mos paça miq, kam shqiptarët e mi dhe e kam vendin tim dhe do vi, do rri si në shtëpi time pa mu dridh qerpiku synit fare, se s'kam dalë ndonjëherë me sha kosovarët, biles kam qenë ndër të parët që në filmat e mi kam përcjell harmoninë dhe Shqipërinë e bashkume dhe shqiptarët e bashkum, do ja tregoj edhe videon pas pak, dhe folni ça doni, po në Kosovë të vi sa herë më do qejfi.